Qyteti i Durrësit ka bashkuar edhe njëherë Austrinë me Hungarinë, ndonëse vetëm simbolikisht në formën e ceremonisë për zbulimin e memorialit kushtuar viktimave të anijeve austro-hungareze të mbytura 100 vjet më parë në Durrës, gjatë kohës së luftës së parë botërore. Ky memorial në formën e një anije u përurua para ditën e sotme dhe në ceremoni, krahas kryebashkiakut Dursak Van Gjushdako, ishin të pranishëm edhe ambasadori austriak Johan Sattler dhe ambasadori hungarez Laurent Balla. Memoriali ngritur pran mureve të kalasë Durrësit vjen në përkujtim të 2700 viktimave të anijeve të ndryshme të marinës austro-hungareze, të cilët humbën jetën pran brigjeve të Durrësit. Kryebashkiaku Dursak Van Gjushdako theksoi se tragjeditë që ndodhën 100 vjet më parë në brigjet e Durrësit janë pjesë e dhimbjes, por edhe e nderimit nga qyteti ynë. Ndërkohë, dy ambasadorët vunë në dukje se tashmë një pjesë e së kaluar së vendeve të tyre inkuadrohet edhe në qytetin e Durrësit. Sot përurojmë këtë vepër arti si një shprehje e respektit për gjithë ata njerëz të cilët humbën jetën në anijen Linz shumë vite më parë. Vepra që po inaugurojmë sot e krijuar me meshtri nga skulptorët e Mirnohor, na fton dhe reflektojmë për jetët e rënë gjatë luftës së parë botërore, pranë briçeve të Durrësit, dhe na rikujton absurditetin e luftës. Një shekull më vonë, ne tani jemi në këtë memorial për të përkujtuar të gjithë ata që humbën jetën në anijen Linz dhe në anijet e tjera. Unë falenderoj bashkinë e Durrësit për këtë memorial, që do t'i kujtoj qytetarëve hungarez që vizitojnë çdo vit më tepër qytetin, një tragjedi nga lufta e parë botërore, që thuaj se ishte harruar, një ngjarje nga e kaluara e jon, e që tani është inkuadruar në historinë e qytetit të Durrësit. Realizimi i kësaj vepre të veçantë përkujtimore u realizua nga skulptorët Sadik Spahia dhe Ergys Krisiko. Spahia thekson se punimet për këtë monument kanë qenë me të vërtet të vështira. Në zgjidhjen tonë kena marrë parasysh edhe vendin e ngjarjes, kena marrë parasysh vendin ku do të vendoset, njerëzit që do të shohin, në mënyrë të tillë që historia të përkujtohet dhe dhimbjet na çojë drejt komunikimit, drejt paqes, drejt vlerave njerëzore. Kujtimi i të gjithëve atyre që humbën jetën në brigjet e Durrësit është skalitur tashmë pran mureve të kalasë së qytetit, si shenjë për të kujtuar marrëzitë e një lufte që solli asgjë.